Mas pari, u dal mama. Mama mas pari, e para u dal mama, i ka blerë 3 kg banane. Po vonë më është Ma vonë, Me këta? ma vonë, baba u dal edhe i ka blerë 3 kg A me banane. banane? Ku ka lidh Motra mirë, ka blerë banane, edhe unë shtëpia këm marrë banane. me 4 kg banane, vëlla. Ka shtëpia banane pas këtë. Krejt, krejt. Ku një pazar e bot. 12 kg banane. 12 kg Dugoj, banane. dugoj me qenë. Sa po bojmë krejt masraf e fort, ha? 4 euro. A si një kam beson ja? Jo, më ka të besoj, më ka të besoj, po banani është edhe kalorike, për ndryshe është ushqimi i majmunave. A po shkojmë tonë jo? Ha? Me hongër banane. Me u banane, valla. Për biciklet. Libër të më sa. Qyre më bandazh atë gjip? Ha? Ku baballar, ku ta kisha shti në dorë këta. E kisha bo që në gumat veta s'kish mujt më nejt. Që e kishe bo për shembull? Për shembull, ja kisha hëngër shalen mas pari. Shalen. Lupën gojë, ke komplet. Pas të ka dalë qëta tela e kisha hek. Që më Ma pa, e gore për do këta? E gore. I kalën mas biciklave aty. Shumë mara klim bicikl sa i përket. Po ti nejsan? Bela ti? Une, a? Valla, une kisha qenë në Shkukzi, kisha qenë. Qëta? Po koka për Shkukz, Po koka ja nuk ka mirë. me luka për shkupën. Që na me Po, mishti po, ka me po. maltretu. E që, për shembull, Po? unë këtë bicikl e kisha marrë ka dale e kisha qu në Radoniq. E, na do një qetësi. Në për Laka asfalt. del ty në Radoniq, Dale, laka. Buz liqenit, Më e shkej. kisha në komën aty tek. Dy birra me veti goca pejane. Ty ata? Pi e këqyr, pi e këqyr, i kisha kënaq. Sa bicikle kur në jetë ku bashkë. E, sa bicikl pati tri atje, s'na pati ti atje. Ja, po shkojmë në që atje, s'ka bojmë, la. Ma ma mirë dojë. Shka pa të la. Po do Ja, kalu. po. Për sa do kalu? E, që s'dul, mirë që s'celli, ka mujtë edhe me gjytë, që shë pash, e pash. Shmo me cellë? Ja, ne u tregum pak ferra. Kjo me cella? Valla jo. Cell, të djalë. Ash, mam. Apo shkojmë, pihajmë që ato banane, apo shkojmë pishojmë lojën. Që doni më që Po ka bo. Ka bo, vlla. Ka po kërkojmë më pësoti më në. Po ti mirë. Shkojmë më shobo, më së Ej, më ka dale, ka dale, mësë Çka më bëj tosh? Je, mësë më Më daj? Jemi ka bon tosh, o i qik. Jemi ka bon tosh. Që co, biciklës që dy herë o ka i vjetë fik. Po vlla. Qo e motash Nuk apo? i mirë. Qo vis diçka. Ka për këtë bicikl, vrap të biciklisti, të cili ta gjoni i pari, jep Bravo. janimin e parë, kjo kërkaso, që dy herë, po, Të gjujnë edhe po, pa lidhje. Jo, po bani fole me mua. Qorë vlla, motër, ku se Jemi ka preke. bojnë forë, po qote, mirë bon tani njëri. Pajtona me fjalët e personelave, sepse biciklës i ra fik jo nga pesha jote, po nga bukuria, nga atraktiviteti yt. E, Si e ajo- bukurosh, apo jo? Po. Lutju Zotit, që njëni pikë dynë dy personeleve nuk kanë qenë bicikla, që do të ishin ra me kry. Po, Kështu dhe Kush kry. mërë? Na kishte thënë, na kishte i bam to. Dhe ishin I kish hongër burgin, i kish hongër. Po, kishte shku, lutju. Shka një ma, kështë hongër burgin si një që bojnë dy. Për veti. Urdhra? Se s'po fol për veti. Unë për veti? A, me keqardhje, se Unë e kam konstruktin e trupit jo për bicikël, se jam 100 kual fuqi sa i përket. Ky e ka konstruktin për viloshkerr, pa! Kisha mujtë me qenë viloshkerr, dhe me ju kap dy vetë, edhe me ju çu në vendin e duhur, apo jo? Na falni, a?